Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin Lemza. Sonte kam të ftuar një personalitet që të gjithë e njohim si komandant dhe si politikan. Mirë po, ai është edhe një shok, një mik, një baba dhe një gjysh i mrekullueshëm. Me ne sonte në emisionin Lemza, Fatmir Limaj. Mirëmbrëma Fatmir, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Fatmir, atë kap shpesh Lemza? Po si gjithkon, po, ndodhë shpesh. Në situatë ndryshme, zakonisht njërën për shokët, ku ndër që e kapje, e kemi pas si shprehi me thonë atë nana të vjeta ka hongra, ka pia, djada, ku është. Se zakonisht në njërën shkën mendje të nana. Ndërsa sot me siguri tek vajzat shkën mendje, ja? Tek fëmit? Po se prind kanë shku, në natyrisht të njerëzit afërt. Në këtë emision do të flasim për jetën tuaj, po e fillojmë prej fëmirisë. Çka mban mend nga fëmiria? Po flasim për një kohë që mund mi arru njeri këtu në vëndshmet, po ta se kohë janë gjëra që të mbesin për faktin që njëri si fëmi kujtën gjitha gjërat e mira. Edhe... Keni qenë fëmi urt apo jo dha është mëse e di? Jo, nuk kam qenë shumë fëmi urt. Po klasë, po them që unë kam qenë si djali më i madh në familje. Edhe kemi jetu në një familje ku bashkëmine ka jetu dhe agja im, me duke dhe ata s'kam pas fëmi. Dhe praktikisht dy familje kanë rritë fëmi, këtë rast neve si fëmi që kemi qenë dhe paka shumë. Edhe ata vetë në kanë halitu në atë kohë. Keni qenë edhe ju si më i madh dhe më i privilegjum? Sigurisht që po, si djali më i madh i shtëpisë, ashtu. Çka të kujton posta e fshatit? Në moshën 8 vjeçare, ke shku njëherë edhe ke shkruar diçka? Po ne sa të kemi ne me kosmi atë as kemi ditë as çka kemi bërë. Po ti ke pas dikush me ta ngre pak veshën, a? Jo, ne nëse nuk gaboj kemi qenë dikon në klasën e dytë, tretën, nuk e di, po si fëmi, nga dikimi e zhvillimeve në atë në Kosovë, nga ajo që nga atmosfera që bisedojnë shtëpi në familje, zakonisht fëmijët marrin nga atmosfera familjare, edhe ato ekspozojnë pastaj. Nuk kanë thonë rastësisht çka ka në shtëpia, tregojnë fëmia. Edhe ajo atmosfera se aklim me viteve 81 të demonstratave të zhvillimeve të mëdha që patën ndodhur në Kosovë, demonstratat e studentëve, parola Kosova Republik, ishte temë diskutimit permanent në familjet tona. Edhe ne si fëmijë atëherë ishim të gjitha të jashtëzakonshme kjo, kështu që nga të lindi ideja me shku në postë edhe me shkru Kosova Republikë? Po ishëm të shku në shkollë dhe zakonisht nami një grupë shokë është hajde, përbojmë që të punë dhe nami u ka dhu që përbojmë kështë e diqka dhe. E kemi shku për paja ditë, pa ditë në faktë që që ka përbojmë. Po fatë mjështë që ka qëllu një shoki ojës tim edhe në ka morë në ka vëtë në postë, në ka më pyllë në postë atë dhe nga frike që mos përvinë e patru policie. Pasta ju neve, po sigurisht familja dhe të kishtë e pasoja, kështë që. Qështë ka qenë interesant, po. Shpëtut. E ndjekim pra insertën me motrën, që ka thot motra për bacën e madhë? Unë e kom pas fatin me konë ma madhja. Fatmiri si fëmi ka qenë fëmi i gjallë, fëmi i zgjullë. Halje pa i bo 6 vjetë, filloj gjëse si, me fillu me shku në shkollë në klasë parë. Është interesant në klasën e 6 ka qenë Fatmiri, dërsa unë në klasën e 8. Para me ndone, arsimtarja fizikës në pytë, në gantë fizikës edhe, e si shumë pregaditu në aqë mirë, sot arsimtarja fizikës mërë vete. A priton me shku me thirë Fatmirin 6-2. Me detë për qëfar syrë për thirë, diçka ma merë ke meni. Edhe shkoj, okej, arsimtare, thamë shkoj e thirë në 6-2 Fatmirin. Kur vjen Fatmiri, arsimtarja për thotë, Fatmir, këto pytjet në tabelishin, këto pytjet veç pishe, për thotë, këta në zonë sa janë të jo pytje që këto pytjet janë. Për këqyrë Fatmir edhe për kesh, për të hajtë, a ki përgjigje për këto pytje. Ja njësë Fatmiri, pytje tra falë dhe pa pikë problemi. Po të Fatmir për thirë për vetë. Për këta në zonë sa ti tash për të vezë, që ka me ndonë? A mi u dhonë u të kaluse? A ti falim? Edhe pa pikë problemi, Fatmiri për momentin të të jo arsimtare, nisha,
Nisha, a dhe, a ishtë në pytje motra tina, po qa që koni drejt, absolut, e si ka interesu, te për ka desh drejtësin. Edhe pëse në motra tina ishtë, më ke me thonë, a dhe që ishtë arsimtore, pi falëm këtë herë, po a fatë se dha. Ka posë gëzim jashtë zakonisht për krejtë fëmive. Ndjenja që e kumë përjetu gëzim matë madhë, kërë e kumë po me uniformë fatëmijenë, që ju ka plëcu dëshira me vesh uniforme në ushtrisë të Kosovës. Duke u bazuar një ndjenë matë madhë kërë aliru prej hoke, që o shpolli pa fajshëm, këto dyja ka qenë kapa. Nona mërzije, tutë ka posë, po interesant ka qenë tepër, tepër krenore. Fjala nënës e parë ka qenë, Fatmiri nuk është veç e jemi, Fatmiri është i këti venit, Fatmiri është i Kosovës. Ka mërzi se jam nënë, për ndjej mërzin, po ja kumë falë këti venit, jam shumë krenore. Mirë po dhe pse im ka dada ma madhe, gjithmonë o dasht me vetë ato. E që kja shumë më dhe gjithë e kumë vetë. E donë dada shumë, shumë pa mos e dinaj. A vetët e ndëbacin familja, po ta shkallë shu pak pe, a? Ja, tash, ja, tash. Në, ne kem një afërsi shumë të madhe, si fëmi që kemi qenë, me vëllezërën me mbotra, jemi shumë të afërt, jemi. Vazhdojmë të, si me thënë, të kemi mardhonin ashtu si që kemi pasë gjithë mbonë. Nuk dihet kush të kush kojme të kush atë ime, që ashtu janë edhe fëmija tanë. Kemi mardhonin ngusht. Me mbotra me vlasë. Qështë është mërrit mesin e dy vlasërive, vlasërve tjerë dhe tri motrave? Është mirë shumë, mund besej që është ndjeni mirë për faktin që kur i kia ashtu, ndodhin shumë gjëra, jeta më pak ma dinamike, ma interesante, jo monotone, jep e merë nga njëri tjetëri, dhe është ndjeni mirë kur i ki dikon për kra. A të ka ndodhë nda i herë mund nga tru me motrën, motrat realisht, apo me vlasërit? Qështë jo më? Për shka më nga tërëshit madhë shumë ti? Po ai varet, sikur fëmia ki, po fëmia dhe gjithmonë dënë me alon, si cili e alon njëri tjetit, edhe si që ta mbëdhët a kjo pak a hek për ne, unë po pak ma, ka qenë ma e madhe dy vjetë. Po, në familje, i ka ndonë pak ma shumë për parësi djallit, si të më djallit ma, dhe në familje mu s'ma prishnë. Edhe ti shfrydzësh isha të privilegja? Po dhe, mu nuk ma prishnë, asë ogjë, asë baba, asë nona, asë gruja ogjës, edhe ka do dhe ka herë ku jë këmë po pa drejtë mbëdhës. Jë nga herë nështë ma shmesh. Dhe vlezërve? Pse ju ki i gjithë më në punëve të shpisë? Pa që e bërë një ku që është të shkojnë e të së më kanë shku i këmë pasë mërzijet. Pse të pak të nodë nuk keni shërbi me qitë naj qaja, naj kafe? Jo, e masë mërzijet këmë pasë që atë në të otës, në të në drejtëm. Dishysh këmë pasë që e më ullë me ngu njerës ka të klasin. Këmë pasë më rëkë me zanë i venë më ullë, ka arë lëj njerëzit, lëj te ma shumë. Në edhe, si fëmi i dije, këmë pasë shumë më rëkë me ullë me ngu, ka ndodhë. Edhe asë njerë që më shku me fjetë, dhe i so, mëse ka pasë mësafirë atë, dhe i so kanë fjetë edhe mësafirë atë. Me kemi realizu edhe një insert me një personaj, kush me ndënë së është personajë insertit surprizë. E ndjekim të bashko. Ma mirë sës. Hey, brother! Sa i përket angazhime dhe kështu punëve të shtëpisë, si i themi ne edhe të fushës, në kohën e fëmijërisë, Fatmia ka qenë më dëmbe, edhe gjithmonë ju ka ikur. Ju ka ikur edhe punëve të shtëpisë. Fatmia erdhi nga Prishtina me shok studime. Kur ishte koha e fushës, sidomos e prashitjes të Kollomoçit, edhe kishim filluar ne me prashitur orën. Mirë po, asë njëri nuk u da, thasë nuk u da, dhe më thonë, patikat ose këpucat ose qarabat, sepse ka qenë i tradit. Ogja shamon në mingja i ndjeri, ka qenë punëtuar jashtëzakonisht. I madhë dhe dënte të punon të tokën ashtu si që punohi tradicionalisht. Dhe këta shokë me Fatmirën kërë erdhe, asë njëri nuk u da, asë Fatmirën e asë ata, asë njëri. Mingja ma vënë erdhe, për të na vizituar se si po e cim punët, dhe kërë po që nuk po bëhet punë ashtu si që duhet, me thirë mua dhe me tha, po pse këta prashisin kështu, ku keni pojë ju kështu? Unë i tha, momish, po, mos vërtet besë janë shokë bosit. Tha, merë këtu 20 marka, që i nxurë 20 marka, ta sajkohë me markë, edhe
më tha, thuj Fatmirë, dhe këta shuk, merë një, e shkoni të bazenin, dhe në fshat e kemi pishinën e bonjës atje, e shkoni të bazenin, pini në isek, në isek, e lohi të bazenin, e len një shotin nëse prek një këllavua, që të bërë. Fatmirë, ju me thonë që hajta kryma, dhe si kune ka godit, ose me pyt, ma të tjerë, dhe? Po, a thë shuqë u zëtë, shumë mirë këka punga, pjo thë djemë, hajdi iko, thë shkët a lohë më pishinë, dhe? Si që kini zakoneve, traditën shqiptarëve, synetia. Edhe bakshishët dhërata që i binin, meqët, familjarët, pare që bishin në atë kohë, Fatmirë kështë e marë gjumë. Edhe këshyri të kapushit ti, atë të krytë, sa parë i kanë lojë, ti ja marë gjitha parët, po. Edhe janë zera parët më të mija, atë që ishën më të vleshme. Kërsa të timat, i e kanë nga pjesa ime, ja qovë ati një. Edhe në me nxes i lip të parë. Lip këtë unë, për më thë, ta i kipo mu parë, thë shio, mi kishin marë edhe mua. Dhe ta shti kërkën të ganon, atë se kërsa ka marë parët në dhe. Dhe u pon një zhurëm atë dhe van pon të më zvullun që i kom marë. Për mua, dëndetash boci. Për gjithmonë, gjithmonë do të më kesh pranë, ashtu siç më ke pasë deri më tani. Jam shumë me fat që ty të kam lau. Çfarë ndjesie ke me Pavlon tu rrëfy për juve, për fëmini? Është interesant, me të drejtë, na në eshta kemi pasë i fatin që është si familje, nuk kemi pasë shumë kohë me... Nështë e këna me pasë në talëme, nuk këna pasë shumë kohë me rekujtuve me këtu i shumë gjera. Gjerat njëra mas jetën kanë bujtë njëra tjetën dinamike, jetë shumë dinamike, dhe mire ne për 4 vite se kemi ditë është gjalla për jo. Ka qenë i bërgosën në vitin 97, në atë grupën e partu që kjo është me Zahir Peziti, kur avra me këta. Grupin Aiti të këmi shumë. Kështë që antës kemi pasë një, si me thonë një fërë, si familje, shumë sene më këtyje me kujtumet përshka këti zhvillimeve. Keni qenë maj lidhë me babën apo me nanën? Te ku shini rëfy më shumë? Jo, unë jam konë lidhë me nanën shumë. Kjo ka ndodhë pasi që baba ka punu edhe jashtë shtetit? Kjo është një garësia kryesore, mund me thamë. Po, është një garësia kryesore, baba ka punu jashtë edhe nanën e kemi pas vazhdimisht afër. Një po, dyta dhe... Edhe është se... Qka kujton nga nana? Ndo një fjallë, ndo një këshill? Dishka që asë njerë nuk e harojnë? Shqe, nëna është... Ka qenë një grua të autodidakte. Ka është një karakterë jashtë zakonëshëm edhe... Gjithmonë edhe pare se me bo diqka matën e 2-3 janë. Matën e punën, me zbanimi veprim pa e matë 2-3 janë. Kur ta banë, s'ka më mrapa. Tonë kujtoj shkollën e fillore, shkollën e mesme, kur na këshillonte për shkollim. Edhe në shkollë të mesme, një nxënës shumë ambicioz, mirë po, pësi kënë nga të më tjertë? Energjit, jem të ri vajzat të rejena, të rrështë që ka njëre në farijet e pak ma dinamike. Nuk di, unë kom posë qef shumë që shokë të shuqë të mija që kom posë në shkollë dhe në klasë, gjithë me kalu mija, me manutat mira. Dhe vetë me në gjënë që kom prish disiplinë në klasë, ka qenë gjithë mund që kusha dalë me, ne përpare me pyte të rrasa zesë, kusha dalë s'kom ujtë më dëru pa, nëse kom ditë që shka pa e tregu. Pa e thonë, ka ndohë të një më dobë më ka qitë jashtë arsimtari për shka që kom tregu e sene. Po, akon një jetë të tilë, akon një jetë interesante. Mësërre, ne kemi jetu një farë femirije, jo kështu që sot pak edhe ndikuar nga zhvillimet, nga rrethonat asaj kohë, se në gjithë kohë të ka tregu diçka që nuk është në regullë me aton që me ambienti që në rrethon, është pak e pazakon, shërni, ambientin familje, me ambientin jashtë, ka qenë pak një kontrast, nga e që kemi pos me ana me ato që kemi jashtë, e mi bëta faqë me diçka që të pak të duke më zdit, natyresi që ka në fakt për ndodhë, po e kemi vrej që diçka së është në regullë për shumë. Më kujtohet mu, në mërzinë, se nuk arru mërzinë matë modhe kom posë me në rrugë antenën. Në e në rrugë Shqipërinë, ka rrugë ati ku shë isha të ajgja, problemi kërës e kom posë antenën, duke me jupë në kolëm të shpijës, e me në rrugë. Frima e preshke, duke me përseri me muqua, me drituma, është mira, është keqen kontra televizionë, barë dhe zi me shoka. Kështë që, e atë së bërë keme bo asë demire, asë flërimi, duke unë me hypë në të varkullë, e tjesë isha pak maj madhë. Hadë për hajë ma më fundë, diska paskët bo. 10 minuta, 15 minuta, ty e ndru antenë. E njëkim tani një insert me njëri nga profesorët të shkollës mesme dhe një shok të ndenë. Miss your voice, miss your smile, everything about you, worth the while. Aji është e vërtit që në raport edhe me nëzëndës, por nga pak edhe me profesor, ka pos
një dozë të provokimit, por jo të provokimit në kuptim negativ, edhe ka qenë paka shumë provokativ edhe për nxënës, i provokante edhe kur jepnin ata përgjigje, kë u ashtën të ndë një fjallë, nështë nuk do të mund të kishim paramendua se do të jetë në një nivel të tilt që me arritë edhe deri të ministri, udhësi, komandanti u QK-s e tjera tjera, por se e ka një perspektiv të hapur, natyrisht se kemi mendu. Unë e di se a i ka pas sfidat mjaftueshme një jetë. Kisha me i dëshirue një shëndet të mirë, një punë të mbarë, një aktivitet sa më të madh edhe një udhëheqje në kuptim të asaj që me i kontribu sa më shumë vend. Po, ka pas disa batuta, disa. Në asë arë kemi desht me nervozu si shok, kur kemi lujt futbol. Futbol, atë shumë e ka desht futbolin, sa që ka i herë u bojke nervoz, si nuk po i shkojnë puna mirë në futbol. Në vitin e dytë shkollës mesme, në ka qenë 25 maj, edhe bëheshin përgatitjet për, ka qenë ditë arenistë dhe ditë lindja e Titus në të ku, e zakonisht festojë. Edhe fatmijet i lindë ideja, edhe kërkoj pe i një dy tre shokëve që ishme të klasës, që të ndihmojmë një shka. A i kështë të siguru prej depos të shkollës që kishme, fotografinë e Skënderbeut e ndëraj me fotografinë e Titus. Faktikisht në kemi qenë 4 vetë, kur kemi bërë këtë aksion, se mojmë i tha aksion. Njëni prej shokëve ka pas me rujtë në koridorë. Kjo është bënë kohën e pushimit gjatë, kur s'ka pas në zonë sën klasë. Njëni prej shokëve ka pas me rujtë në koridorë, unë kam pas me majtë derën, Haxhia ka pas me ngritë, Haxhishola, me ngritë fatmirin lartë me bënë ndërimin e fotografinë. Edhe kjo është krymë një shpitësi, marame. Shpesh herë i bënë të disa tekste dhe skenarët skeqeve humoristike që tjerë t'i luftë. Ka ardhë me një zonë që ka qenë gojgja problematike me organizonë. Ushtrinë Shqiptarë të Kosovës, aja ka rritë masë mirë i shta bëjto. Ma dje ka qenë njëra ndër brigada që nuk ushtu asë njëherë. Nëse në kishton dikush që Fatmiri ka me mujtë, ose ka me oban komandant. Po flasë kohët sa kemi qenë tri. Thjesht, unë kam mendu që aj pas luftet do tjetë ushtarak. Nuk do tjetë politik, personalisht. Po kur ka qenë bashkëtemelus i Partisë Demokratike të Kosovës, parti për cilën aj ka punu shumë dhe ka thonë shumë. Edhe këtu nga ka habit gjithë. Ma edhe vete ka thonë që ma shumë ka vitet pas luftës, në Borg dhe në Aktakuzës, e sa që i ka në diri, i dëshëroj suksese, edhe ju shalu që dë vazhdojnë që të mjë, se ka, ende ka, që ka me dhonë shtetit dhe kume. Pëlqenin si arte? Natyrisht, si jetë e më përmë mes njerëzve që të këthejnë Gojgja Kola. Unë e dishtë me shvizu me thonë 2-3 fjallë për profesorin Ali. Shkollën e finurë dhe mesin më kënkurin dhe lindja. Atër vitin e parë dytin kanë qenë me shkollën e më orientim. Ne kemi pas arsim, kemi pas fatën që kemi pas një gjenerat arsimtarë të tjerë zakonë shumë. Kemi pas fatin që kemi pas të mësus si njerës të si nga me entuziasm kënë përnu në arsim. Edhe kanë, krejtë që kanë pas, e mundu me dhonë të nëzënsit. Në fakultet një juridik nuk më ka dashtë kur gjë me mësu ma te për historinë ose për filozofinë nga e që këmë nga këta njerës. Kur e më fut në universitet në provinë, kjo të regën mas shumë të që. Këta arsimtarë kanë qenë, jo thjesht nuk i nërë veç me kryurarë në punës, po jenë shkrinjë për me nga pregatitë dhe me nga sa ma shumë njëri. Dërsa, me shokun i Smajlin? Smajlin është, ne kemi qenë me Smajlin prej klasës parë. Edhe shirët bashkë edhe gjitha me i vend. Krejtë, edhe një dy tjerë, Haxhia dhe një Luli. Po, krejtë. Edhe kështu ka prej klasës parë dhe kështu ka vazhdu edhe sëtë e kemi shëshrinë. E përmendi Ismaili që kur ka dasht me të bu nervoz,
edhe Smiley edhe shokt, të kam bu nervës kur keni lujt futbol. E ke dash shumë futbolin? Po, kam dash shumë futbolin. Kam dash shumë futbolin edhe... Po, kemi pas, brate, atër kemi pas problemet ma e mungesa... Na këtu e kemi edhe një top. Mungesa infrastrukturës, mungesa e topav, mungesa topav. Unë, Smiley ka lujt që ndërë mbrojtë, atër i thëshën bek. Qëfar pozicioni ke pas ti? Unë këm lujt kra. Kra? Në sol. Në sol? Po, në kra. Në sol. Tash, me thonë atë kohë që nga qenë një mlejtë qatë. Edhe? Edhe, ose mes fushën. Po, zakonisht nda atëherë nga ishëm probleme me humbë, nuk e dejshëm humbjen, adin. Me mati, dini se na këto nuk i kim lëmë, ishë lima ishtë fort për me mujtë me mati sot edhe me pas sa jeni i fort edhe me nga dëshmu që të pakte nuk i një haru me matë. Jo, ja, se s'di tash ma heshë. Me bokiksa? A, kom, o, s'ka ma, kur gjë kemi preja saj. 2-3, tjenë sa tjenë? Nuk është ma që mu i bëjt diçka me ta, adin. Ajtë sa mundesh. Që e bëshes. Mundesh me vërë. Nuk ke... Kje ka qenë... Ka qenë shkullë fillore. Mesme për pasaj kjo më ka përcjel, kur ka qenë të... Pasaj më këthy një lëjt simpatizant i sport, i futbolit. Ne atje jemi morë e tha dhe Smiley Bazene, kemi pas dhe mire, kemi një pishin tonë, jemi morë shumë në atë. Në aktivitetet sportive, që ofë futbol, që ofë në atë, kanë dy këto nga aktivitetet që mi marë. Po kur në Prishtin, në kohën kër Prishtinë ka qenë ligën e partë futbolit, në pasaj, kënë ka shumë i dhonën me klubin e Prishtinës. Kur imi tek shkolla mesme, ju në shkollën e mesme edhe jeni martu. Qëfar në gjësie ka qenë mu martu në shkollën e mesme, si një djalë i ri, edhe atë nga cëmorin shokt? Jo, ka qenë, që ashtu fati ka qenë dhe... Jo, nuk ka pasë e sofa nga cimimi, naturisht. E, kur ka ndash me të shtim loj, është fjalla. Pa e... E përmendin që... Të ka nga cimuna i herë. Po, e s'podimet, si me thonë, po... E kanë kërku një farmjurë edhe prind të martohesh? Në... O, a gja dhe gruja a gjës me cilën këni jetu? Po, kërkesa kërësore t'yna ka qenë që me shpejtu këtu farë procedurët e martesës, që përshka këse... Qëfar në gjësi ishte? Martesa? Gjësi e mirë, shpo. Me konga kje gjësë martur njërës. Pastaj në fakultet, ju keni përfunduar fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës. Pse shpesh herë nuk keni pytur më lartë se nota 9, nuk keni pasko? Nëse nuk kujtohet, e ndje kemë një insert me njërin nga profesorët e fakultetit. Ma keni gjithë pikën ma doptimen, për ndryshe une, jo vetëm që kam pas student, po kam pas edhe simpati si student, se mësu si qdo e reko një simpati mbrana klasës. Edhe Fatmirin, ose lidhe ime me Fatmirin është shumë ma e fort, se sa që me ndoni njëri, ka qenë një prej student dhe atë ditë i shkëllqyshëm, e kam vlerësu, nuk e kam ditë kush është, e kam vrejtë se ka tru, ka në hatjet mirë lidhur me shtetin dhe të drejten. Pas shprejia të erkoj pëtnim studentat me goj që t'i them, deri këtu kem ri, i e knashur me këtë not, edhe kam dashë t'a qoj për not dy shifrore, mu ka përgjith shkurt, jo, se nuk kom përmë të në koha. Aty e kom kuptu që është pytje Fatmir Lima. Jam shku, ja kom uru pozitën e ministrit, e kam këshilu dhe për fatë keq nuk gjeta mirë kuptim, i ofrova propozim për këshiltarë, nuk deshe, veshëm kujtohet që ka qenë njeri për tyre ka qenë kjo sot i prontës që për mendimin tim Partinë Demokratike e ka shkel, e ka qunë pusë fund pusit. Më në besoj në korekcinë e tina, karakterin e ti që disa gjona i improvizohen, dhe njeri prap ka gjithë. Ka gjithë forcë të mërët me qështje kontore, me qështje politike. Unë e kam dëshira të të shofë në kryet të shtetit, se është njeri maj kompetua.
Kanë qenë ato aktivitetet jashtë fakultetit, cilat një farë mënyre nuk ju kanë lënë që edhe ti ndjekni studimet, sidomos ligjëratat, apo dhe ushtrimet dhe të mereni me aktivitete, njëkohësisht edhe të mos pyeteni për notën 10? Ne kemi pas fatin si student me pas në dy periudha, në universitet e pasaj edhe në shkolla, në shtepi, po... Shqe që, po flasë për atë ku, nuk ka pas profesor që t'ka dhonë notë nëse se ki... se ke meritu me kalu provimin. Problemi kryesor në atë kohë ka qenë me marr notë kaluese. Në momentin kur ke marr notë kaluese, nota kaluese te edhe nota lartë është diferencë shumë e vogël. Kështu te profesorët ka qenë. Nuk di ta më ul që keni marrë. Nuk e di çfarë 6. Nuk e marr edhe 6. Po problemi është te studenti është apo mëson, a ka shkuar me kry me dhon lëndën apo me marr notë. Dhe në qoftë se profesorit ka vlerësu që ju e keni kaluar atë lëndë, atëherë, pak është shumë rëndësi diferenca notës. Besoni, unë asë njëherë nuk më shku për profesorit kur, asë njëherë, në asë një provim nuk më shku për pregatit. Ka shku afati, po si më shku për pregatit. Edhe, profesori Osman është një nga profesorat e rita se kohë, që ka qenë frimzim për neve, në ka frimzu. Edhe në ligjërat ka gjetë në mënyrë të jashtë zakonshme ka përcjellë porosi dhe mesazhe edhe të gjendjes politike në atë kohë, sepse ishte e tillë. Po dhe ne, kur keni profesor pak më atrije, kemi pas më lehtë me shku më konsultu me profesorin, me folë edhe jashtë temës së mësimit. Dhe më thonë, si më thonë, aja frima re që sot flaset komunikimi profesor-student, profesori Osmane ka shti vitet 89-90. Unë shri zëra si me falendru për krejtë këshillat e mësimit, të ndimin dhe ato që në ka dhonë si student. Pastaj viti 1996 ka qenë një vit jashtë zakonisht i vështirë, sepse është viti ku ju kanë burgos babain, vllahun, dhëndrin, ndërsa ju kërkonin edhe juve. Mirë po ju shkuat përkohësisht në Zvicër. Si ndodhi që tre djemë të familjes të burgosëshin, po thuaj se për një herë? Ka qenë kua ati. Ka qenë kua një angazhimi të në UQK. Ime dhe Demirit. Ku barë më të rëndë e kështë e babaj? Sigurisht. Shënë e këtu në shpi, këtu në Prishtinë, banesë. Atë ko kemi shvizu si bazi legale të organizimit e kalimit e njerëzve. Kje ka qenë dikun një 3-400 metra për stacionin që dërët policisë në Prishtinë, në atë dyshtë që jo të një përpara. Ta është për bolla bëcës. Ndodhe e që ndodhe. U vra Zahiri, u vra Edmondi, u vra Akifi, edhe u bon arrestimet, atë pak të më patën bon të arrestimet ma herët, grupa e Avnijës, dikë që këja pasek të ato që këjës, edhe në këtë val jemi Bastis, ose jemi Bastis edhe ne, Demiri dhe baba jenë arrestu si që tash nërë në atëherë, unë kam qëllu të një të hala ime, edhe për pak në për fati ka dishë mësë me qenë atë natë në shpil dhe kështu që i kam shpetuar këti arësimit parë. Kam qëndruar disa ditë ilegal në Kosovë, ty strehuar në për familjarën me që pasaj këmë dhjetës për një më larguar Shqipëri. Shqipëri ndodhen ato tranzirat e Marsit edhe nga aty në Zvicër. Për të këtyre pasaj, me 11 Mars kemi qenë Kosovë, natët jetës. Pasaj të kujtohet këtë letër, ku t'ja ke dërgu? Themelet e shtëpisë që kemi nisur bashk, tash është përfunduar me material të fort, ka dalë shtëpi shumë e mirë. Ajo që ka mbe tash është me rregullu brenda, por për me i bo këto punë, kemi nevoj për juve. Është letra që e kom dërgu Demirit në burgë. Është një letër edhe pse është shkruar shkurtimisht, megjithatë shumë domethënëse. Shënte nona shkonte me pa, me vizitu Demirin, me shumë nona tjera që kishim djetë në përgjë. Edhe... Kujtohet kur ja keni shkruajtur këtë letër? Po.
ne edhe nuk kishëm komunikim, nuk i dinim që apo ndodhë me ata djemë, që ka ndodhë. Sikur që besënim që dhe ata s'kanë informacione që apo ndodhë jashtë, që në të zullumë. Dhe ne kemi pos një për komunikimit me shifra vazhdimisht. Êshtë vetëm viti 99 dhe në shkrimi juaj. Po, për me se këmë doshë mi thonë që... Për shohë u emocionuat. Po, nuk kom dita e më ty, a është... Kura shku letra, atëherë, se kemi dita është gjallë. Në fakti, këtë letër, kom të ndu me qupër mes nanë, se kom qupër mes kryqit kryqit. Ka qenë një franqes. Një mitësi ashtu e kemi pasë me të franë, i kryqit kryqit dhe... Për mes ti, kom do është këtu me... Se përgjigjën e kam edhe përgjigjën e letër që më ka këtu Demire me ditë, a është Demire, kjo film e komunikimit. Dhe ajo të akume Demire një ka dhoj letërën dhe gjithashtu Demire mi ka shku dy reshta për me, më vërëtëtu që është gjallë dikun. Sa ka qenë e pështira e periudhë me qenë largë familjes, largë babës, largë nënës, largë vajzave, sepse në atë ku ishe në ilegalitet, nuk e mujtë asë mi po, asë me dita janë mirë. Po, natyresh që ka fështirë për si cilë, nuk kam që në vetë, ka si cilë prej shokëve kanë pas ga paka shumë një historit njëjtë. Po ngonin fëmit? Natyresh që po. Se dhe mos në atë fillimet e para të rritës tyre, të ecjes. Ju nuk i kini parë? Unë s'kom pas rasin, po, jo s'kom pas rasin. Përveç vajsis vogël, mu i me thalë dhe dorimin pak. Është atë fillimet e para, përveç vajzës vogël asë njërë që më pa është. Ju në dore keni edhe një kujtim, në dore në majtë, një kujtim që ju kam betë nga lufta. Po. Qa keni në dore në majtë? Unë një plakëtës në prillë natë e tjetës. Dhe në atë ku, fillimet e për në atë ku, së kemi pasë mjekë. Teknikë mjekësore me mëmë. Pas shku me një dy ditë, së këm pasë në bikyri mjekësore, pas e më shku në likasë dhe doktor Fadil Beka. Aja këm ka kontrolu. Dhe më ato që ka pasë, aja po atë e s'kemi mujtë me po intervenim kirurgjikë për shkaj të mëngeseve të rëngenit, nga rëziku që mund me pasë një pasoj dora. Ma ka lidhë në gipsë dhe mas një kuë dhe ka dalë dura, ashtu dhe sët mas njerë që këmë hekat. Atë pjesë për unë mja granatë nuk di që ka qenë. E kene janë dhe në dorë? Po, kam klarën e majtë. Kur jemi tek... Mas jemi shku, jemi shku në prejkë. Kur jemi tek oa luftërës, ndjekim edhe një insert me njërë nga bashkë luftare tu. Vjeshat i këna pas mërzimi mësu. Vjeqat nërmesh. O zëherë kemi pas problem me vjeqat, o zëherë kemi pas nishe në vjeqat. U më ndërtu shkullare e bojë, si ka pas do lësirat gjatë. Edhe në ato lësirat, ne e kemi shkru vjeqen komplet, edhe kemi vjeqen lësirat, dhe unë edhe kemi qenë gjatë. Edhe ta mëne shishëm edhe e lezëjshëm vjeqen të rrë. Edhe arsimtari ju në Riza Shalla, dhe ne e pizhë u Shqipe, u befasu që shtë të dyrë tash ka mësu vjeshën për e parë, se të dy të kemi pas një isha në për vjeshën. Kër del një kolege e junja, shuqe e shkollës, një Hava Limaj, aja është shkurt me shtatë, edhe të e këshu, kështu e ka diktu arsimtari, edhe ndërprejtë, në qëtë edhe njëve dëve. Dhe të dhe thëtë, e shek e hikat për shkrimi që kemi bënë, kemi ditë atë, thadë e mërë, thë tuje vjeshen, asë një anë nuk e të vjeshen. Kemi qenë edhe pak problematik në fshatë, sepse në fshatin të në është një bazenë të pari. Zëherë fshatarë të në kanë mbledhë mjëllë bashë e bëstën e këtë. Zëherë ka vishëm, ka pak hinshëm, mërshëm bëstën, sepse ishëm të rikë. Masë vrasës komandantit të legendarit me asharit në të tëtën, thë mërë veç ka qenë lidhe me Recep Selimin e me gjithë ta bashkëtëtarët. Në një moment,
ka arkua që dikush të shko në Shqipëri dhe të kontakton me këta. Pa na të regu neve që ai vetë dhe djerë me neve. Brigadën të cënë kemi organizu ne me Fatmirin, Fal Fatmirit, të është një organizator jashtëzakonisht i mirë. Ka qenë një ndër brigadët më të disiplinuara në ushtrinë qendrore të Kosovës. Po në atë kohë ne bëmë planin që më shkuën në Dobël në Sarajk me bos ulmin. Por Fatmiri prap e ka marrë një ushtar, rreth kim mazej me nom dhe ka dish të shkonë vetë edhe herë me makinë. Të shëtitot shëqan. Duke shkuar në Sarajk, ai ishte forcat serbe duke ardhur në Dobël. Kalojnë, ata nuk e shuhën, ty kalojnë edhe këthejet në Palishe dhe të takatë. Sonë të efët, duhet me bërë një sërë. Pa më të regu ku, këtë përgatit e një dy makina, këtë edhe një dy tre ushtarë. Këtë po mësit të regatë një qka, ku. I përgatit e këtë qka qora njësëm në atë për Palishe. U shkumë Dobël, të hinu në Dobël, i nalëm kjerët, pos dhe të besim. E dhe përdo të ndukull, thash për ndukull s'ka, për në pjëdhën. Jo tha e në arthët. E në arthët sët para Bramës. Që ata që kina ndash mi sëllë mua tjetë, dhe e në arthët në ndukull. Okej, tha për shkujnë. A i shkujnë e mund një ekip, shkujnë pjesën tjetë, mra pa posës një jetë në ndukull. Mund më la, kanë qenë dhe rëmë aty. Rëth rrugës, thë të dilën këtë jetë në arë me një shëk tjetër. Une nuk po besoj që ka forës asë e për atër. Une po hejtë si shlirë. Kër shkuaj e njëna, a i kam rri para meje në atë pjesën tjetër, se ishë ma shkurqë. Une duke me dojnë ka pjesa, ka krajë majtë, me dojnë në rrugën për Prishtinë, e a i në atë pjesën a njëna, veç ku ka kërësitë. Që është i plagosë në duhur. Enda është i plagosë në ka cupën e predhës në krap. Aja zafit balë për balë me serbë. Fatmijeti dëshiraj jetë dë gjatë, karrierë të pasër që është nga pasë dheri më tashti. Shqy që dëshiraj që a njëri të jetë në vendin të cënë e mëritën. Me Haxhiun keni edhe shumë momente të përbashkëta gjatë luftës. Po, a mundesh më na tregu, Fatmir, momentin kur ju shkute shtëpia Haxhiut me kërku ushqim edhe për herë të parë kur e heku ky maskën edhe pa baba i vet që nuk është në Zvicër, por është në Kosovë të luftu. Dhe çka i ka thonë atë momente? Është interesant edhe kjo që e tha te shkolla. Është vërtet një edhe unë edhe këtë kurs këne mujtë me mësu vjeshat, ose me gjithë thonë nuk imi konzansë mekanikë me mësu për mëndshë. Pas këtë pasë edhe njështë do bëthom shkollë filore. Kërë kem ka njekë edhe në shkollë edhe në shkollë në mesë, në fakultetë, kurs këmë mujtë me definicionin, me suku që ka kërku disa profesarë definicionin, ashtu si që ka shkruar. Edhe problemin e kem prej shkollës filore, ne asë njëherë vjeshtë asë këna mujtë me mësu. Të rasti, të rasti këtu, qka tha baba i Haxhis? Pa, kur njim aty, na njim me mask, a i gëzumë, është një njërë që ka i këshon prej ushtrizë e policisë serbe. Patriot, i arë zakonë shumë me... Futëm në shpi, kur na po, u gëzumë shumë. Si ishim pjesarë të patu që kësë që... Në shpi mirë vëna ishëm ende me mask. Ismet Jashari komandohë, Haxhia, Sabiti, 2-3 djemë tjerë. Pse nuk i more ti vlaznit e Haxhis që ishin në Kosovë, po bashkë ata që ishin në Zvicër? Po, qëto, po problemi është që është një befasi se... Ardhen, Haxhia e ka 3 vlazën këtu. Po problemi është, Haxhia ne ishim kongeneratë dhe kishë vendosë me u bashku u luftës shqimtarë. Po vesh babës ti ju këshin pas në alë frangat. Po e kesh problemin dhe bloki se Haxhia në Zvicër ka jetu dhe punën dhe në Zvicër dhe ka mojtë familjen komplet.
Dhe gjendja ekonomike po flasim për vitet 90-ta, neve na kanë marrë gërbeti, mos më paskon njerëz të mërgimit këy vend sot si shkuhet sot, asaj a luftë, as kurrë që as kishim mbijetu. Dhe shumë njerëz kanë sakrifikuar në emër të familjes me mbajt familjen. Tre vllaznë të Haxhijës ishin në Kosovë, ndërsa Haxhija atje punon edhe ndihmon te familjes, dhe kur e pa plaku, Haxhija tha, "Mua ban mua po çepra tha këy pas tre këtu." Pse bashkëto. Po, ku është e tjerë? Pas luftës, përderisa të gjithë mendonin që ju do të vazhdonit karrierën ushtarake, do të ishit një ushtarak, pse vendoset të hynit në politikë? Citata të tilla, si ka kalu Kosova, nuk ishëm zgjidhje. Rrethonat, koha, të fusin, më të që ta japin vetë ka paka shumë, ta imponojnë, rrethonat ta imponojnë në situatën ka duhet me shku, nuk kanë fort për zgjedhje. Lufta s'ka qenë për zgjedhje jona. Drejtimi i luftës më ka qenë përgjithësisht ime, unë orientimi im ka qenë këtë diçka tjetër, sigurisht edhe shumë të tjerëve, me kry shkollën, me vazhduan sanatin tonë. Keni menduar ndonjëherë që do jeni pjesë e politikës? Jo, asnjëherë. Po flas për luftën, nëse po. Jo, tash për këtë pjesën e politikës, pse vendoset hynit në politikë? Po mirë, janë të pashputa, si më thon. Lufta shkoi. Ne morëm drejtimin e luftës njerëz që s'kishim kur shkollë lufte. Tan rrethonat e kohës janë nxorën, çuj na nxorën. Pas përfundimit të luftës, ishin dy drejtime, rindërtimi vendit, transformimi i UÇK-së. UÇK-ja u bën një lloj transformimi në të MK dhe nuk ishte shumë nevojë që të gjithë jemi aty. A është kjo Kosova për të cilën ju keni luftu? Tash Kosova e lirë, dhe ndërtimi i saj natyrisht nuk është ajo që kemi ndërru në Kosovë, shumë më ndryshe nga ajo që kemi sot. Po premisat për më bo një Kosovë ndryshe gjithmonë janë. Sepse, me gjithë ato në kryu kushtet për të pasë një Kosovë, në realizim të andrës. Andra jo në ka qenë liria. Besaj të sëtë, të jetë gjithmonë dhe të të andrë ju i duhet jetë rindërtimi e zhvillimi vendit, forcimi shtetit. Nuk ka konë letë me realizuat të andrë lirisë, së kur që nuk është të cvil rindërtimi e zhvillimi vendit. Viti 2003 dhe 2005, janë vite ku vërtet kanë lënë shenjë në jetën tuaj. Ndjekim të përmbledhur përmes një video ose për shka konkretisht bëhet fjalë. Ozoma ju shpall të pafajshëm për të gjitha pikët e akt akuzës. Nuk zonë bëmë. Dhe që në kom ditë, që së qyshënë, se djallë në kom pas drejtë. Drejtësia do në sheshman. E ju raj krejtë Shqiptarijës, se nuk kom veqin jemi që është i kaj Kosovë. A gjakë që atë e në dhullë drejtë në më dhërë, pa vërshirë e kemë, aja shuën, nuk ka shu shorë për ndrejtëve, po pa kopëm, më shmi, e dhe drejtë atë do në sheshë. Edhe pikë shbari jam krenar që është pali pa fajshëm edhe kjo nuk kuptan se lufta e ushtrit lindore ishte e drejtë. Unë e kam ndjerë vetën shumë të lumtur kur e kam marrë verë se babaj të kthehet në shtet. Fjala ime e parë do tjetë se a je mirë më së pare. Do t'a përqafoj shumë. Aeroporti Prishtinës ishte i kapluar nga turma të mëdha me njerëz të moshave të ndryshme, antarët e familjes. Nuk kam të duar asë gjëti marë Kosovës përvesi t'i apë qdo gjë qovë nevojë dhe rjetën. Edhe këtë sfit e këni përbaluar.
Sa ishte e vështirë, sa herë të kujtot, Haga, çka të ka mbetë më shumë ti në memorie? Është vështirë, e vështirë në kuptimin që... Sidomos për familjarë. Jënë shku për dikon që me kurigja, bashkë me kurigja, as me jetën tonë, as me vizionin tonë, as me bindin tonë, as me veprimet e tua në këta kënë ati vendi. Shumë e randë është kja, kur... Kur shkanë dikon, shkanë me një ambient që... Këtë qenja jo të kretë, kretë veprimtaria jo në është e kundra ta asaj për qka e në tira, ta të kështë që... Kur ti e brimuosër që drejtësijin e lirijin e që dhe njerëzit tonë me pasë që ato që se kanë, kur ju dilni me sakrifikoni vetën në mbrojtit të njerëzve të të, të gjitha saj që kanë datë në Kosovë, dhe vjen një moment kur ti batafaqosh, vjen ose në bikokën tonë jenë akuza që tonë jetën ki luftu ti ato të dukori. Shtë vërtetë, është gjarë anë, është mirë poshtë një realitet që du të mu batafaqosh, kështu që. Si që thatë edhe ju, ndoshtë të më fshirë ka qenë për familje, për fëmijë, se sa. Se hajde para luftës, për tani dhe pas luftës, nuk patë mundësi me mujtë me pas një jetë normale, si kur të kretë jashtë. Pastaj viti 2008 dhe 2009 ishte edhe një goditje shumë e fort, sepse ju humbët së pari nënën, babajnë, pastaj edhe gruan. Ishte kjo një periudhë shumë e vështirë? Po, kjo është një periudhë krejtë këtë tjera të lejmë rapa. Pas ishte 6 muaj të rjetë. Kjo është ma rëndë, për më. Gjitha të që falem dheri me tani, nuk krasion me këta të fundit. Kjo ka qenë periudha ma fështirë për më. Për një vjetë gjysë ka në dekur të tretë. Tre personat ma dashur. Njerëzit që ka qenë pjesë për bërë sekret asaj që këmë pasëm. Kjo ka qenë kuha ma fështirë ma rëndë. Të mungonin? Si munduat atë i kalonit këtë periudhë? Ishte nëna, babaj, pastaj edhe gruaja? Vështirë, më të drejtën. Shumë vështirë. Momentet më të mira me ta... Këtu nuk kanë shpjegime. Për një keqë s'pomija s'më shprejë, s'di që ka me tonë për tërës. Nuk ka diçka që më në përshku me fjallë. Nuk din cëllë është fjallë më adekuatë me tonë që ka dëtojnë ata për ty, ose që ka në ku shprejtë mungesa, ose si që gjitha t'ju si e te kaliove. Nuk di. Po, mujë me tonë që jam një njerë këtë ndryshe pas tyre. Edhe ndryshe këm qenë me ta. Li kemi edhe një insert surpriz me disa personaje. E kene i din kush mund t'jen ata? Mësë mundë. Ndjekim insertin. Po, fillimisht më thonë, ishte djali i ri dhe ishte djali i mirë. Dhe në kohën kur jam njohur me ta. Fjallën e ka fjallë dhe qëndrimet i ka të forta. Dhe kjo i duhet një njerit, një politikani që meret në politikë. Kështu që ne këtë fjallën kem pas thonë, pastaj e kem pas edhe si moto, se nisma man fjallën. Unë do shta do të veqoja se gjatë, sidomos gjatë periudhës e luftës, unë isha maj më shumur i gotin e në shtabën i përgjeshëm të ushtrisë shqimtarë të Kosovës, dhe këta simatri, ljeveznin ma shpesh, vënojshin në situatat të ndryshme, dhe unë ju thesha, diso herë për zërita një fjallë, më zbënja e gore. Dhe njërin nga ata që e interpretoj se qka po tha mund me këtë fjallën më zbënja e gore, ishte Fatmiri. Urimi em për Fatmirin është të lirohet një herë të mirë nga kjo përndjekje pa drejt që i bëhet ati. Burimi një hestime me të është fakulteti juridik. Si student, ka qenë për studentve gjallë, të mirë, sukseshëm. Ne ngushëm nga pak, kur deshim me qitë prej loje, thëshim këj Fatmiri i martum, kështë që ka qeni përparësi për neve tjerë. E para shumë i sinqertë, i dyta i dashër për shokë, për mjeqë, dhe dyta e treta është temperament. Ska ndru kur. Ka qeni iniciator i hyrjesime në PDK, është për mjeqë vetëmi matë mirë, nuk rrim bashkë që kur për pare qdo ditë, për kur rrim e të mund është me folë prej bisedes më serioze, dhe të ato humorit e ti, fatë mirë për thëmë kuptim pozitiv është dresë në raport me pleshtë.
din më sjell mirë. Beson baba em kur është arfat miri, ai ka pritë, ka kapur qafe, është si thon me lëm për varrën, për të me ta. Urimi për shëndet, për fat ty dhe familjes. Kam pas rastin të atakoj gjatë zhvillimit të luftës së Kosharës, kur ai në cilësinë zëvendës ministrit të mbrojtjes kishte ardhur në vizitë luftetarëve dhe betejës Kosharës. E pava një gzim tina pa mas, kur i pa sukseset e Kosharës, kur i pa organizimin e betejës Kosharës. Në ndërkohë diskutum edhe frontin e Pashtrikut, edhe Fatmiri më tha që po të betohëm, tha si mbrenda 4 ditve, më slaktit, 4 ditë tha kemi fillu betejën e Pashtrikut. Por t'i marë parasysh si shumë tjerë që më kishin premtu maheret, nuk isha shumë i sigur që aja do të ndodhë. Pas vizites edhe pas premtimit Fatmirit, ne ndëgjuam se u thy kufiri edhe në Pashtrek. I kom dërgu në mes disa kolegve ta kom bërgj një kafe në Kosovë. Ta është Fatmiri duhet me nëjqit kafen, mas i s'ka gjithë kohë dhe tani. Kjo është taj premtimi që aj e ka premtu edhe e ka realizu. E përgëzoj Fatmirin për qëndrimin e ti, për prononcimin e ti unifikus, për angazhimin e ti për shtetin e Kosovës. Fakt Fatmirin e njëf prej që kam qenë student. Ma dhja dhe kemi qenë cimera bashkë. Normalisht duke qenë studenta, duke qenë tri, edhe shere kena voka pak. Po kanë qenë shere të mira, të padamshme. Njënë për ty në shere në dërmatë më dhajt, unë mund gëjsh shumë në të kohë. Në mesin e cimerave. Dilësha, sulejmërësha një javë, këthesha mas një javës, sulejmërësha dy javë, edhe këta më nëshin që jam rrugë tjera. Një ditë për ditës, unë sulejmërohëm një javë. Në fakt kam qenë Shqipëri. Edhe kur vipi Shqipëris, kisha pasardhë pash natën ma interesantë kur të të mardhë për këtë tim që po të minda me juve. Një një për cimera për më thëtë, tha nesër kesh bujku shumë një material interesantë. Mosë më bëjke për shtipje, u keshim e një tjetër. Edhe dikur të më thonë, rejtë që ta kemi bëjt gabim. Në është asë gabim, thë, se qka kemi bëjt gabim? Tha të kemi qitë në gazetë, si të humbën. Tha është një e përbën e gajbë. Tha është për kush Fatmi e tha, kam dërzu në rëzohë, thë, në pas me dërzu në materiale, kam dërzu, tha një kërkes, tha kërkuat të rëgjepë se lini. Ma këshën bo për shkrimin që shkam qina, në cilin fakultet. Edhe këshën në numër telefonit banesës. Për punë hajgarës të studentave. Po këta nuk e dishin që unë atë kohë nuk u dash kemë dit asë kush jam, nuk u dash kemë dit asë qëfar numit banesës kam, edhe para që dhe kështë gjithë rreziku. Që unë atë nesit me njës, a kështë në prunë gazetën, po i shëfë, ta është e pritë në reagimin të anë, së kështë kam e bëma i kërdojnë. Edhe diko shpe ty një shqetsu, besë, pa më thojnë ta, në falë gabimin, ta është ja, vish një gabim e këtë po. Ta është e së më këtë qitë dhe fotografinë këtë. Kena leviz në luft me traktora, kemi leviz me kerem, kena leviz me gjipat vjetër, me gjipat tri, që në garë përdojnë. Edhe një ditë unë isha në zonë Drenicës, gjatë operacionëve që kemi pas, po më thirë fatmi një telefon satelitor në zonë Drenicës në ishë. Kur këthesh, qërë këthesh, ja të regu, në dhe kota e thëna ka nërë dy kjerë, dhe një ty një mund. Ta është kush? Ta ne ka qu, ta. Dikush, kumë dikush në ke qu. Ta është ma një bërë bashkë mirë, se kena nevojë, se me kjerë të presh të knaqë. Ta është po qëfar kjerës janë? Ta, po më doke tha kill. Ta është kill, ku ka kjerë, kill edhe. Ta është qëfar ishta? Ishtë një gjipa të vogër, tha kill. Kill, tha është. Zdi burë, tha kill i veli, diqyrë të farë gjipat mirë, tha ishtën. Edhe preja se e kohet gjipave, kia, kjo thot kill. Edhe herë du me shprej brëngosin tam, si ta ata qëfar për kalim Fatmirë. Mos të krejtë pa drejt edhe ndaj ti, edhe ndaj luftës tonë të përbashkët. Sarë akuzohet Fatmiri për ato që ka për luft, jam i akuzuar edhe në dhe shpresoj që paka shumë do t'ja dalim bashkë. Letë betet që liku që likë. Të pëlqej inserti surpriz? Po, shumë interesant, pas ke qitë njerëzit kështu. Partive do më thonë që ju i keni meqë. Për Basilia Kup, ke pas rase, kemi fulle dhe flasim edhe... A të shkurtim është për neve ka qenë motiv, për neve ka qenë motiv, motiv, i krejt asaj që ka, është të vërtet, ka qenë një ripje kur njëve që në ka uzu, në ka këshilu, në ka drejtu, në ka ndihmu me jetë,
si të bësë në periodën të luftës, sepse ne tempër ne jemi ka pak ma djemë të rrimë, ma ndryshë kemi pasë. Edhe shka ju ka thonë? Mos bëni hajgare. Po, kjo mos bëni hajgare. E dim da. Vishtim, kishë kuftë. E dim. Aredini, për Aredinin, që ashtë të që shëta ne jemi, jemi konë student bashkë, nga studimet e pasajt, edhe në jetë politikë, është të vërtetë që në kam, kam të i Aredinin, kemi bisidu dhe kam kërku me kanë në, në politikë. Edhe Aredinit edhe Arsimit, më thonë, ju dhëtë me dalë para mi, unë dhe këtu e kom posi, këni më shtetë në time. Me Rustemin? I vetëmi Rusa, që realizuat premtimin me rastin Shigjeta. Po, Rusa, unë së këmë njëftë Rustemin kur, për para, takimi jo një para që rëtar në Kosharë, dhe mendej që një nga drejtuesit më të shkëllqyshme që ka pasur që këja, edhe njerëzit, edhe nga ona njerëzore, edhe nga krejt. Kërë kom pa, i më shkum dhe në gjarë se kom pa se që ka pëndodhe atje që ka është Kosharja, ata djemë. Rusa, i sejnë e shumë djemë luft atje, kemi dalë, kemi vizitu, dhe unë shtë të vërtej që i më knashtë më ato që kom pa atje, me sakrificin e angazhimin e njerëzve, dhe më dha me kesh se bashkë që ashtu më ka pas bërë, thaë burë, thaë ty janë jetë, sa njëri arë më ka thonë, këna mjanista më kanë lanë që të, thaë së në punë më, si shbloku si datë, thaë që e kësi hove, i mi arë dhe edhe realizuar kam i qëndru fjallës. Po, vetëm njëri në premtim, sepse premtimi i dytë ka qenë për kafe, kur po i premton Rustës në emision që kemi ja qitë një kafe? Unë besoj që kë njëri më rritër ma shumë sësa kafe me pi, se në kemi rast pim kafe, po, na duhet ma shumë sësa kafe me pi. Edhe mirë që edhe aktivitetin, angazhimet tash e kemi të përbashkëta. Po më Recepin, me atë sherrin e përbashkët. Po është të vërteta që ta për gazetë, po i që studenta, në student, jeta studentore akon e interesante në atë kune, dhe vërtet nga dëshira me bon diqka të, me bon e diqka interesante, ka mujtë me kushtu, ka mund shumë me kushtu lejgjës aja që ta. Regja ka e këtë e këtë hajgarë, po vërtet ka mujtë me kushtu shumë me aktivitetin për shkak të, sepse në atë kohë kur përcëm për klasëm në skemi ditë regja për angazhimet e regjës. Mi ko student shok. Qështë në zoni një regja pëse limi të e shatë tines? Edhe më tha që ta kom këthy, ta ja kom këthy. Nuk kemi pas konfizime me regjën, një shkën familja, ta e familja ti edhe. Ka shumë histori. Mos më shtim me fol një nga një për histori të veçanta se ka shumë zicë dhe me fol për para. Mos pa gaboj po thamë në esancit. Po në dina krenar për angazhim që këmë posë me gjitha të njerës për ma këtu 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 sot. Në insertin e radhës, është një person shumë i dashur për ju. Është një video të cilin e kemi realizuar me të. E ndjekem. Look at the two of you dancing that way. Përshëndetje, unë jam Bleta, vajza e madhe Fatmirit. Një ndërkujtime më të mira të jetësime të të veqoja të takimin e vitin 97-98 mos nga bofsha, kur erdi maskuar në shtëpe. Ishim shumë të gëzuar, sepse të gjithë me ndonim a ishte gjall apo i vdekur. E mbaj men shumë mira det, kur me ullin e prehen, dhe me përqafoj shumë, dhe me tha, Blert, unë jam mirë, nëse të pyrë ndikojsh për mu, mos i tregoj që isha këto, thuaj që jam në Zvicër. Dhe unë e përqafova shumë dhe i thash në regull babë, dhe me tha, pastaj pas një kohë do vi do jo marë dhe do shkojmë në Zvicër. Dhe pastaj na qoj në pleqë. Si për mi, do gjoja të gjitha fjale që bëfshin e shtëpe, që babë që jetë ati ishte rëzikuar dhe isha shumë e lumëtër që ishte ende gjallë. Parim djerit shumë juve që më mësuat këtë video. Babë, parim djerit që egzistan, parim djerit që nga bënë gjithë ditë e lumëtër, të dua shumë dhe më mëgonë e gjithë sekund të jetësime. Thank you, Bubba. Tani? Fatmir, ju jeni edhe gjysh, keni një nip dhe një mbes. Po. Ishte kjo vajza juaj e cila jeton në Amerikë. Ju mungon? Natyrisht, po. Natyrisht që në mungon, po. Tash është me ka kriju familjen. Me ka burën, me ka familjarët atje. Komunikimi është i përditshëm, që më gjëja më normale.
djali Andri, kjo është nipi djali i Blertës. Është nipi i parë. Po. Çfarë ndjesie është me kombinit djali? Nuk e di më tepër më thon, vetë që është ajo që kanë thonë zakonisht pleshta, dhe që fëmijës duhet më shumë, këta kanë vërtetuar thonë. Unë këtu kam edhe një letër. Është dikush që sapo ka marrë vesh që jeni pjesë e misionit Lemza. Na ka ardhur edhe kjo letër. E ki idjen se kush ka mujt me dërgu letër. Të themë se isha me fat është pak. Falenderoj shumë Zotin që jam pjesë e jetës tënde. E din çka dua më shumë tek ty. Sinqeritetin, durimin dhe mëshurin, mençurin, këto janë virtyte që përbëjnë karakterin dhe personalitetin tëndë. Sa shumë unë sfidove në jetë, sa shumë gjana kalove. S'po flas për vitet kur unë nuk të njeja nga afër, por për këto 6 vite që asnjëherë nuk të pash të dorëzohesh. Asnjëherë nuk lejove që këto sfida të reflektohen apo ti mungosh familjes e mua. Ti ke qenë gjithmonë aty për ne, për çdo gjë. E kush nuk do ta admironte një karakter të tillë? E di që modestia jote nuk i preferon ti them drejt për drejt këto virtyte që i ke. Për ata po kufizohem e nuk po shkruaj edhe shumë e shumë gjëra që unë i kam parë tek ti e që ti dua. Me dashuri, Arlinda. Kjo ishte edhe një letër nga gruaja juaj, Arlinda. Nëse Arlinda na shikon në këto momente, çka do t'i thosh Arlindës? Jo, më duhet që t'jemi sa më afër. Ka një moment veçantë jetës time. Keni 6 vite. Po, ka në rrethana shumë të vështira jetës time. Është bërë pjesë e jetës time dhe unë. Dhe më kanë ndihmuar shumë. Më kanë ndihmuar shumë në të kalimin e krejt asaj që kemi pasë dhe... Nuk është letë me pasë dikun, me të gjinë dikush në citatat të vështira dhe më bë pjesët më ndashme jetës tonë dhe më të ofru disha që të munguar. Për ta relaksuar pak bisedën, unë këtu kam edhe diçka që juve ju pëlqen njerëz zakonisht shumë. E di që është mbrëmja, të pak të Arlinda nuk ka nevojë me përgati darkën. Mundeni me marrë edhe tash, do t'a provojmë së bashku. Në knurë, a? Ju e mbani në durë. E provoni dhe nga tregoni se... pite me qka është. Nuk e di ju që shqyrethoni, nga e thojmë laknurë. Laknur? Po, pite me lakna, dhe më tonë, ose me spanaqë. Po, pite me spanaqë. Po, spanaqë e zakonisht tani në e thunë edhe lakën. Mundini me marrë edhe me dorë. Po, ose më lebre tash më para kamera se nuk... Të pëllqef pitja me spinaqë? Kam qef me hongër kështu për qefi mirë. Po që edhe unë për qefi për ha, fa me rakë. Se nga shqiptarët për e në gjypak nuk bohet. Shtë vërtit. Ta kuna pitën me spinaqë? Pesh, ku ka me raki, kam qef aja mua. E bajnë këto, e bajnë Linda, e bajnë konatat, po tezja mërë pak më nëgjështë. Êshtë pitja që t'ka pëlqy prej fëmiris, a? Gjithmonë. Edhe prej nanës keni kërku që t'ju përgatis pitja me spinaq. Vërtet. Për deri sa ne përfundojmë pitën, shkojmë me një blok marketingo dhe rikthejmë sërish në studio. Jemi rikëthyër sërisht në studio në emisionit Lemza. Tani është radha të vazhdoj me rubrikën e vërtet apo guzim. Ne kemi një pytje të cilës ju mund t'i përgjigjeni, apo edhe të vazhdoj me veprim. Ju keni kaluar në përshumë shtigje, mirë po maratona ende nuk ka përfunduar, pasi ju po jetoni me procese gjyqësore. Qka fshiet pas gjithë këtyre proceseve gjyqësore? Edhe, a do një të përgjigjeni në këtë pytje apo të vazhdoj me veprim?
që ka fshijet. Bëse që është kuptu kërë që shumë. Një pjesë e madhe tyre është të thanë ma, bëse që dhe tjetra ka mu pa, pjesa tjetër që vjenë. Kush fshijet pas këtyre proceseve? Kujt po i konvenojnë? Qka po ndodhë? Që në Kosovë është problem njëzë me ta falë suksesin në rezultatët që arrinë. Dhe unë besoj që këtu është qecë i kësajtë. Njënë aqë smurë sa që nuk kursejnë asgjë për të arritë objektivë të vetë, dhe të shmanguar se larguar njëzit që ata besojnë që i kanë në rrugë. Dhe kjo është e keqë. Kur do e përfundoni këtë maraton? Për mu është e përfunduar. Edhe pse po jetoni me procese gjyqësore? Për mua është e përfunduar. Kam qenë me drejtsinë, kam kryer punë këtu tash jam këtu. Këto janë tema të tjera pastaj. Si mendoni, si do të jetë fundi? Si pritni? Siç kam thënë gjithmonë. Ju besoni në drejtësi? Ne unë besoj në drejtësi, por nuk besoj në sistemin që këta kanë ngritur për ngrisin. Ky sistem tjetër. Natyrisht besoj dhe kam luftoj dhe punoj për të pasur një drejtësi. Dhe doja shumë e lumtur që t'isha në një vend ku 90% qytetarëve të këtij vendi do t'i besonin kësaj drejtësie. Përderisa 90% e këtyre njerëzve këtu sot që jetojnë në Kosovë nuk i besojnë drejtësisë si më besuan. Ose ti, si më qani lumtur ti e dhon. Tan duhet ta ndryshojmë këtë çështje. Me arë punë që 99% njerëzve të jenë të kënaqur dhe i besojnë sistemit drejtësisë. E jo siç është sot që 90% e tepër nuk i besojnë ti sistemit drejtësisë dhe kjo fatkesia jo. Uroj që në fund të fundit gjërat të rregullohen në mënyrën më të mirë të mundshme, po ashtu edhe sistemi i drejtësisë të marrë një kohë në rrugë tjetër. Shpresoj, po duhet punojmë bashkë. Pjesa e misionit Lemza është edhe kjo arg. Çka mendoni? Çka kemi vendosur në këtë arg? Unë nuk e di. Unë dëni me marë, edhe me pasë çka ka në arg. Shma? Po. Mundir me tërheq. Është një orë. Nëse kom di që kjo orë është ekziston. Shtu e që kam dhënë anës. Është ora të cilin ajo e kam bajtur deri në momentet e fundit jetës saj. Qëka të kujton kjo është? Se kam bëjë është një nga pratët e parët në qënë të jemë bërë konome së herët. Lymej që ka që ka kujton, dhe lymej që kujton për mirë. Kuptimin, unë e di që në jemi konë shumë pletë edhe di që a e ka qenë krenar me neve. Sikur ne krenar me ta, këta jemi sikur. Dhe asin nga fëmijët as njerë se kemi lëndu ësës. Përveç këta që fërëm, përvim të arjeta është jeta jonë, po është një për zxedhe jonë, asë në fund të fundit është i kemi i gala babë saje. Është për zoni, për cilin ju keni rëfyrë për gjithë qka. Pra. Po mirë është për ajë sa je me ndërru, me respektu. Të dashën të në prindin dhe jo tani, mësi të largohet, më thonë, waa, sikur ta kisha, s'ka më sikur ta kisha. Këtu është edhe fundi e emisionit Lemza. Uroj të jeni ndarë i kënaqur me gjitha këto që kishim përgatitur për ju. Falenderoj shumë për mundësinë, falenderoj për këtë emision. Dhe vërtet na keni futur në një tipë këtë ndryshë nga jo. Ndoshta edhe ka pas momente gjatë i emisionit që së njëri ka pas fështirë me gjithë qartë, sepse është keni në këni të shumë rapër në jetën tonë, ndoshtë shumë të nevojshme ndoshta. Rekthimi kujtesës. Dhe në rekthim kujtesës jo çdo herë gjon fjalët e duhura sepse kemi shumë çka të kujtojmë nga kalura, kështu që ju përgjigjoj për këtë tip të emisionit. Faleminderit për këtë sa mundsinë që kanë. Faleminderit që ishit pjesë e Lemzës. Miq, kaq kishim sa i përket këtij emisioni deri në takimin ton të ardhshëm të premten e ardhshme. Mirëmbetje.